Përshëndetje Kredit, unë jam Fis Uniku, ndërsa kjo është intervista jeme për Prive. Fis, tre pikëshi, ma e pikëshi e këshin unë e herë. Kondër Golden Eagle yllit. Sa i djali urt? Gjys. Tre dosë atu ma të mirë për e reperave shqiptare. Majken e kom dosën e fminis, dosën e ngusht. Kë e këthirë në misione që s'ka ardhë hala? Kapital tia s'pa vjen, hajde kapital. Me cilin për e kësave ishe izolu në një avë në një ishull? Në asë një onën hes. Në mesin e kësave tu, sa të famshme ka që i njohim kej? Ka me Instagram të verifikum. Cilin faj nuk e toleron kur qysh? Po, ranën, trastin. Dështimi ma fani që ke pas njët? Na ka dështu emisioni me DJ Dogs. Sa kesh zakonisht ma në kulet? Ola kartel ma shumë, se keshën për arxhe ma let. A ishe koni gatë shumë milion kërejt? Për një femër. Jo, më çfarë? Sot singla jo. Singla la. MC-ja më e fortë femër shqiptare? MC Mimo. Kë ke rrit fundin herë? Na shtat shtëpis. Zonin e cilit famë shumë kishe dashur më pas. Na shtat zonin e matregimsit. Eksperienca më e çuditshme seksuale ku ka ndodhur? La playa. Çe sa i ka kjo? Verja na hi, ha? Po më duket si vjet, ha?